Bazuar në deklarimin e fundit të kryeministrit Kosovës Albin Kurti se nuk do të dërgoj propozimin europian për asociacionin në gjykatën kushtetuese dhe në kërkesat e tre kryeshteteve europiane, Berlinit, Parisit e Romës, që kjo do të ndodhë, Kosova ka humbur shansin të antarësohet në Kije. Teknikisht qeveria nga sot i ka edhe 6 ditë, pra deri më datën 16 maj shtatësoj dokumentin në gjykatë, pasi një ditë më vonë mblidhet komiteti i ministrave. Krye diplomatët e vendeve anëtare po atë ditë mund ta fusin agjendën votimin për antarësim të Kosovës, por shanset që palët të rishen nga qëndrimet e tyre duken të vogla. Tre kredet e Kosovës nënshkruan një letër që ju dërgua raportueses Dora Bakojanis, ku u zotuan për zbatim të pikës për asociacionin, si një kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Me këtë zotim dhe bashkë me vendimin për regjistrimin e tokës së manastirit Deçanit, kryeministri Kurti konsideroi që ka përfunduar kushtet e kërkuara që Kosova të ketë të njëjtin sukses në votimin e Komitetit Ministrave, sikurse edhe në Asamblen Parlamentare. Por telefonatat që mori nga kancelari gjerman dhe presidenti francez ndryshuan bindjen optimiste të Kurtit. Kosova tashmë më shumë gjas, as nuk do të futet në agjendën e asaj mbledhje të ministrave të jashtëm. Megjithatë, kjo nuk dihet me saktësi deri më 17 maj, kur miratohet agjenda finale. Zëdhënësi i Këshillit të Europës Dusan Vojnovic tha se deri në këtë fazë kërkesat e Kosovës për antarësim nuk është futur në agjendën e mbledhjes së Komitetit të Ministrave, ndërsa kishte potencuar se puna e këtij organi është konfidencial. Sidoqoftë nuk dihet ende nëse kjo do të mbes kështu, me që deri më datën 17 maj nuk do të jetë finale agjenda e mbledhjes së majit. Presidenca e Liechtensteinit më herët kishte thënë se janë duke zhvilluar konsultime për atë se a do të futet në agjendën e ndërsimit të Kosovës gjatë ministerialit të vendeve anëtare në Strasburg. Kancelari gjerman Olaf Scholz dhe presidenti francez Emmanuel Macron në bisedat të ndara telefonike i kanë bërë të njëjtën kërkesë Kurtit, që të ndërmarr hapa konkret drejt asociacionit përpara se të mblidhen ministrat e jashtëm. Këtij qëndrimi i dha mbështetje edhe Shtetet e Bashkuara, e cila e udhëzoi Kosovën që të dëgjojë partnerët europian. Përgjigje e Kurtit erdhi disa ditë më vonë në një mbledhje të qeverisë. A i fillimisht u ankua se pas tër këti rukëtimit shëqyruar me progres të vazhdueshëm në fushën e të drejtave të njëriu, demokracis dhe sundimit të ligjit dhe vlerësime pozitive nga vetë Këshilli i Europës, në këto javët e fundit u përbal me një kushtëri, për të cilin a i tha se nuk ka të bëja spak me standartet e antarësimit në organizatën e Këshillit e Europian.